Në një aktivitet organizuar me rreth 300 të rinj të punësuar në sektorin privat, kryeministri Edi Rama foli për sukses të reformës arsimore, si dhe sukses në eficiencën e zyrave të punësimit në shtet. Rama ka kërkuar nga kompanitë private deklarim real të pagave të punonjësve në përputhje me ligjin. Në një aktivitet organizuar me rreth 300 të rinj të punësuar në sektorin privat vetëm rishtazi, kryeministri Edi Rama foli për sukses të reformës arsimore si dhe sukses në eficiencën e zyrave të punësimit në shtet. Reforma e arsimit, duke i dhënë një shtysë të re arsimit profesional, është një reformë që ka nisur të japë frytet e para, por që pa diskutim thellimi i saj është i domosdoshëm, por fakti është fakt. Nëpërmjet zyrave të punës, fal shërbimit kombëtar të punës dhe fal krijimit të një lidhje të re mes këtij shërbimi dhe sipërmarrjes, ne numërojmë sot mbi 80.000 njerëz, vajza, djem, gra, burra, që janë punësuar vetëm nëpërmjet kësaj lidhje dhe nërmjet këti ndërveprimi. Por kryeministri gjatë fjalës së tij u kthye edhe në zërin e sipërmarrësve të mëdhenj, të cilët sipas tij vuajnë në lokalizimin e punonjësve me kualifikimin e duhur, por edhe dëshirën për të punuar e për të lodhur. Më ka vizituar në zyrë një sipërmarrës i cili ka bërë një investim të konsiderueshëm dhe më tha shprehimisht se ka planifikuar 800 vende pune dhe deri më sot ka mundur të punësoj vetëm 170 persona, me një rrogë 450.000 lekë. Nga njëra anë, mungesa e kualifikimit të krahut punës, dhe nga tjetër mungesa e dëshirës për të punuar dhe për të lodhur në sektorin privat. Nuk ekziston një shqiptari vetëm që t'i bëj naze punës më të rëndë, jashtë kufive të këti vëndi, këtu brënda, gjenë një në dy që duan punë, po nuk duan të punojnë. Kryeministri gjithashtu përsëriti faktin se kompanit nuk deklarojnë pagat reale të punojnësve duke i shpëtuar detyrimeve për sigurimin e tyre e duke përsëritur thirrjen ndaj këtyre kompanive që të bëjnë deklarimin e plot në përputhje me ligjin.